Pasha Zotin, pasha Zotin më i gru, duket se është topi më i madh se bira. Noshta të Juhu! Sa i thojnë jetë, sa i thojnë me të ardhë plesnia për s'marit, shneti top, ekonomia në pupa, edhe me gjitha familja, familja në rregull. Eh, ja bashim Zotit shyqyrin. I rrin n'divan si zotni, shef televizor, lexon gazetën, Gruja për s'marit, sjell kafen. Qoftë mirë, qoftë mirë. Dora, dora. Pse mos me thonë me dhena, jeta i mu. Fjalë me dha. Dhe pse më i vili? A nuk je e knaqun më i vili që jetojmë kaq mirë, pa telashe, pa doktora, pa infermiera, Me mami, kena kry punë me mami. Shikja, kur të pishnjat kafe pa tham. Më ban za se po shkoj ka kuzhina me fillu me pregadit drekën. Se kur vjen puna doni në orar. Si ti si ytë birë, e ke qitë për hullsh. Besa drekën e darkën e mjesin, rrobat i doni të lame, të hekurosun atë ngrime, tanë prej meje. Mandej pse mos me thonë, oh, jeta je mo. A nuk kam faj unë Vili. Vetë e ke fajin. 100 herë kena thonë, unë e djali, titi. Na ka dalë goja mrapa. Pa marrë me një shërbyse që ta pastrojnë, ta gatuajnë. Gjendjen shyqyr e kena me e pagu. Ishalla s'po na merr shtrejt. Mos shkoj në mendja se fus gru të huj në këtë shpi. Pse me, një herë të mush mendja, po sa pe, për ftyrë, tak në rove. Nja që mos më përmend hiq bile. Pse më i vi? Tre burra kishte do deri tash. Sa marrë jemi, po hala s'ka do, 30 burra. Një ata që dojnë burrat, janë edhe ma të mirë, me. Apo, e? Për ne ka rëndësi të jetë e pastër, mos të ketë gojë, pritë zët, mos të ketë dorë. Mos shkoj në mendja të thash. Po pse më i vi? Pili herdhja. A pesi më tha, salve! Hyk moj pytigon atje, pa shti në shpi unë atë. Kam dy hamshora unë në shpi. Edhe mu pa më njeh hamshor. Se edhe për ty thosha? I të shtë më i vi. Po edhe ti ka i heri i mashkull. Mashkull edhe titi. Mandej ju mashkujve, ju rrinë mendja gjithmonë një vend. Po me? Jo të matë fustanet e grave. A përcaktoje mirë me vil, me se lënë hava. Edhe ju, tanë më njeri u drotë. Ma shumë se ju kena, e. Po një kja mendja e jonë, po që trafilon mendjen tuj ti ti. E po kur që nga kështu bani të na vetë dhe mos o ankomo. Po vetë jam ty i ba, moj, pse kush po mi ban? A të ka mungu gjo, a? Vetë jam ty i ba. Se ma prishe lezetin e kafes krejt. Ajte që një ashken s'të hiqet. Kafen e pive, mo? Si jam kërku një herë me këtë shtregu. O, ti ti, E, moj. hajde më tom. Qa dhe bo? Tom, tom. Si që tonë? Nis, mër, nis. I të zët, kurit e malit shkret, me të nisun ty. Dhe ka ardhë për s'parit, bëj, ishalla shkajun bëre të jetë. A me qëty? Pa, shty, opa. Ah, më i vil. Ah, më i vil. I thuj më i vil. Ishalla, pa fejojmë një djallë, pa na vjen nusja në shpi, pa na gatun, pa na pastron, pa na ujtis. Atëherë po të thom duhet aty dy. Jeta e mo. More dit, more dit. E që thu të shti ti? Pa të manë me vilë shplok durs për zotin pa të manë. Pa për ani nuset e sodit. Ata s'dojnë me i pa me sy vjehrrat, more ti ti. Thu ti, thu ti. E që thesh? Pa ti si morden? Ka me dash si shpirtin me i Si morden për sy të ballit, si morden. Po pse me kena djalë të mirë në me pse? O ti te, o ti Niko. Pa më kujtohet Zuku. Ti Zuk, ai futbollistja? Jo, mër mo, Zuku mër që ka punu me të nuzi. Uuu, Zuku pa që, që ka kalu tash prokurore. Pa ma, jo, është si të ndërnjoja. Ishim tu i marrë rrogën një ditë aty. Aja ishte para meje, të di. Ai llogaritari pa t'ja lep tonë dhet leksha, e t'i bahet turra pareve, aso i kaq. Unë i tham mrapa te veshi, a di. I tham, Zuku, e lumja ti. Po çon tonë këtë pare në shpi sot. Në i që më tha më rejnë. Aha, më i vetë, tha. Ti kishe falë, tha tonë një ta pare. Me e ditë, tha se e gjej vjehrrën dekun. Është shpirt katile. Pa zoti, një këta bohen prokurore. Jo, jo më në shkreta, pra nuk ishte e keqe, po. Më duket se ishte të zitë e ullinit prej zvjerë. A, me dëgju komunën e Zukut. Po, po tash ja ba vjehër vetë, a ba me nuse vetë. E, maj. A kanë rru punë të krejt, Niko. Ose i ditë në telefon edhe mori. E, maj. Ndër tjera i tham, e, moj Zuk, po si po i ke punë me nuse? Ah, tha vil mas ma përmend, tha nuse. Nusja jeme, tha fjala rren ka në gojë. Moj s'pa kam gojë, tha se po rren. Pa më vjen inat, tha, se kujton se pa ja gjo besë. A, maj Zuk, se po më kujtohet një kongë kosovare me sharki. E, moj? E ta dëgjojnë Zuku edhe tonë Zuqit e Shqipnisë. Kër, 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 kër. Krejt çka ke bo në këtë dynja, pa dek ke me i la, i xhevahir bre shpirt. Sa bukur ka, ka Niko. Të dhe një strofen tjetër. Krejt çka ke bo në këtë dynja, pa dek ke me i la, i Xhebrahil bre Zuk. A, ka, ka bukur shumë. E më i vil, se ka nuse e nuse, e ka dhe vjehra e vjehra. E ti ke me kanë më merr mendja vjehra më lumtë në botë. U prit të zot, unë kam me dash nusen si shpirti more Niko. Dash zoti më nëj, edhe ja me m'dasht mu. Që ke më që po zgërdhihe? Sa i thujt, Preshi po le, e këpust janë ble. E, po, po, më të se kjo është. Ah! Që po të bëj? O, Niko, Që po të bëj? Që? Kapi, Niko. O, zot që të mërti kjo, kjo vlim. Edhe keq nuk fola, pra. O, Më vërsit. janë varriqe, bëj, varriqe. Këto? E? Ja, Vërsit, më Borset, pa mirë, pa dhe ke fajde ke vetë, Se gjithmonë e ven borsetin kënaj, ven edhe kënaj më i borset. Nuk ka lidhje me atë punë, marë murë, veç po thëm, djali po ti ma fërkoj E, vjetë. më qyqe. Djali po marrë në fakultetin, po thëm. Se si shka në mendja me në gëzu shpirtin me një nuse, more Niko. Është i ri, më i vil, është i ri. Po ti harrove kur të kam marrë në ty, s'kam ken, është 36 vjeç. Kret njëm cak me njëm cak kret. E ti, 24 thoshe, e mas 6 mujsh kena festu 32 vjetorin. Lene ti punë teme, Niko. Unë jam duk si 16 vjeqe. Tonë kanë kujtu se jam vajza jote për dhe madhe. Se mirë kena shku pa hajtë të që Mirë, pa të shti. More, Niko, sa ka ken gjimnaz? Pa i bokër i dhotëve, që i bokër i i bukur, dhotë, i o bukur. zot. Ta në varzat e me halë, që kanë lujtë me që për të u veshin rrallë. I shifshe mas kultrina, ftyma po djallit. Ju hongë shë bëth tuja i thonë. Vite djali, vite djali me kryt putën në shpi? Ja, pse maj? pa ta fillu me e gzi mas veshit. Po se për pse maj? mësy, për mësys. Për mësysh? Po, Mas ma kujta po është zotën punën e zimurit, mas ma kujta po është paradis. edhe ty të kanë Edhe zia. bukur pa ziher. Për mësysha? Ja, kur jam bo synet. Edhe pa të të bon plesh. Se po bora i Paulinit atje, për me hup zhurmë. E pa të muaj kumara një top kështu pecash, për me lujt prej tavanit. Mirë, pa kësë fërtë këtë pazi, sa në vënd që mi, mi ra shput topit, i ka pas ra kumarës. E se ta prej ma fjalët, pas ta prej të një. Një kumër, Se i bëm synet ke këti. 30 vjet martesë e i bëm të synet. Për lënë Që të rrina? Që të ishte me thonë? Që kjo, pa tham, sa ka kënë gjimnas të që i ria dhe marë. Pa të është i pa marrë fakultetin, marë Niko. O, zot, sa varzat, me listë marë ja kam kallzu çfarë varzash të bukra, e të ndershme, e të mira, e punëtore e tonë. Mazalla, marë, a di si bën? I ma një shtu në faqe, e u dha. Oh, marë Niko, se s'kam kallzu, marë Niko. Oh, sa here zbardhi o në ditën, marë Niko, nuk merr gjumi. A thu, marë Niko, nuk ka mashkull. Për si i thojnë tesh? Gej? E, mu thaft goja, zot. Qa më Niko? S'kam dasht me të shti zek, tha paj. Po qa më? Shkova një ditë të ronë, në bujtinën student. Te dhoma e djalit pa gabim, vetë pa trokit nuk shkova. Gabim, gabim. Hapa derën e dhomës. Kek. Kur shof këtë kodoshin tonë, maje të shtratit takuris e ke bërë. Po, mas ka dalë prej dushit, ma një atëherë? Ja, një atëherë kishte dalë prej shtratit. Jo. Po ti mëri, tham. Qa më? O, fel që kam po mërë pa deret, pa i vel kam, ma i vel. Qa më e Një pol kam, i pol thojt lym, ma i vel ku. Po me thojt lym me në, mirë vallë? Me manikyr, ma. Po pra me manikyr. Një ashtu i lynë e tham, ma. Ma, ma. Ma, zëti, ma. Ma e Niko. Tham, kush është, Pa një të mua përpjetë, kur kam marrë gjysë trupit me. Qa më e Niko? Qa me pa më i veç, qa me pa? Qa me pa më i veç? Një alamet hargelet më i veç. Femën a? Femën më i veç. A thash hargelet? Po thash hargel? A ishte e bukura? Kush? Pa tha maja. Se kam pa për ftyrë, hish për... Po ti, sa mirë ma hoqe i këtë siklet më e Niko, po mu s'ka zonë gjumi. Po ti e din më i mirë se unë jam arkë në rryme. E di, e di. Arkë në rryme. Po të nuk thojnë besnik që. Goja. Telefon. Telefon. Shpejt, shpejt, shpejt. Mo, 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 mo. Alo? E di ti? U të morë të në të keqe shadë, zët. U që në ka marrë malli, majnon, a di se ke një muj parë. Në ka këput malli, Shife baba i shkret, po e bjen krahin tokë. Hajde, thot, hajde, dhe me ardha? U, po në mi, jo, në me e marrë shumë të keqen. E non, e, e kur po nise non? Jenis! U zemra non! Ke ka nis djali me ardhë. A thuva në nën me ardha? Ja, ja. Ke ardhë? U zemra non! Pas ka ardhë më djali? Ha? Ha non? Ashtë e mira keqe non? Pa, pa, di më nën se surpriza është gjithmonë e mirë, pa nona për emocionit s'di qa flet. Të morë, pa kallzoj nën, si tha nën? E pa më nën, pasi e ki fol me celular. Hajtë se flasim shpi, hajtë mor dit nëna për ty zët. Prit një djalë në fali zoti, para ma, e kena rrit për smarit, si kërkush. Pa në vika edhe me surpriz, juhu! E që në duhet me surpriza, më i Pas të i bone më i pare të rrushe kumbulla. Ku me vu surprizën? Mu shpijën surpriza! Që në duhet me i gru surpriza? Dori! Dori! Dori, kjo është shtëpia jeme, gjithashtu edhe shtëpia jote e ardhshme. Kjo këtu? Po, Dori. Ua, ua, sa e bukur qeka. Ua, o Titi, kam shumë emocion. U, si më dridhet zemra. Pse moj? Si pse? Po nuk e di pra si do më presin prindrit e tu. O Titi, o Titi. pëlqej në qikë. Ata të palosin me shpë e gëzimit, moj. O, Titi, a je i sigurt se kam shumë frikë unë? E mor. Pse? Idiote. Po ata vetëm mu më kanë e shurrohen mas meje. Po kur shohin ty, moj të? Ha, kur shohin ty të ballihen, bre. O, Titi, edhe unë. Edhe ti? Jo, jo, them se do t'i du shumë prindët e tu. Këri, tashi, zhdeshu. Se ç'disha? Jo, jo, zhdeshu nga emocionet edhe bënu gati për takimin e madh. O, Titi, rri afër meje aty, e? Uh, mos ma lësho dorën. Jo, nuk ta lëshoj dorën, deri që vdekja të na ndajë. Deri që vdekja të na ndajë? U, sa më pëlqen kjo fraza. U, sa më pëlqen. O, Titi, thuje edhe një herë. Nuk ta lëshoj dorën, deri që vdekja të na ndajë. O, Dori, a ta tham edhe herë? Ja, mjaft e ke thënë. A se më hini në qef, a ta tham edhe Ja, ja. Pa shpirt e babës, a ta tham edhe herë. Hajt pra, ha thuje, ha thuje. Nuk ta lëshoj dorën, deri që vdekja të na ndajë. Dori, në fund të saj, si kam thënë? Se fillon surpriza. Unë do të hyj i pari tata. Tata. Ti do të rrish para dere tata tata. Para dere? Ja, mas dere tata. Ha, mas dere. Ta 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 ta. Ta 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 ta. Ta ta ta. Ta ta ta. O, i zoti i shtëpisë! Pa qatë ka ka të... Pa ku je? Ma poshe tikën, ma ju! E di, Pa ku je? e di se gëzoheni! Zemrën për shpirt. Pa di, ma i mafë se gëzoheni! Edhe ka kohë që më luteni për te. Po asë Edhe unë për ju plotësoj dëshirën. O du i vajt! Mas bën mër, mas bën mër babi ashtu se pa marrën universitetin edhe pak mas bën ashtu. Babi ti, ti edhe të muj, për të diplomat për bab. Babi këna marrë fjalën një tjetrit. Edhe natyrisht me bekimin tuj. Po po tjetër për nënë, po si s'po ta napin bekimin për të pas nona. Po kja është dita ma e lumtun e jetës tonë më shpirt. Ti që mi pas kanë bo djali. Po. Edhe isha i sigurt për këtë. Ti ti, Po, a ke zgjidh ti po? kjo më po. Atë, I ka bo. atë ka pëlqy ti po po? Kush më po? Aja, i ka dek njona, Kuj më po? kësaj punë për po. Faleminderit shumë për ju. Faleminderit. Faleminderit, më. Faleminderit, më. Është i vili, ta pysi herë, vajza kuj, është ta, qashta, të Rre parte aty, kush është e tek është e prej ko është. E kur pa na bjen nona të bojs. Nuk pritet, mame. Nësi që po pres me të pas në. Do ta njihni shumë shpejt, mame. Shumë shpejt? E kur në? Qysh sot? Ja, mërë ma, qysh sot? Bile që tani. Që tani? O, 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 titi, a është ajo surpriza që më thënë telefona? A është ajo vojza? Po, po. U, të marrë në. Ku ke lënë mër bab? E para dere. Ko? Mas dere. Mos është aja, aja Teronës, mos është aja Teronës? Ja, ma baba i tjetër, Po shko moj none me. Tjetër moj vili, tjetër moj vili. Kur thoshe ti prej të zët, mos është ashtu. Po të shti mu thonë goja, unë nuk dishet. Vin kur ta bashkova nëse i kjo mos e ban hiç shpejt. Aja do t'jetë ngrit ftoftit, mërë po si ka lënë mas dere. Drejt. Po, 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 po. Ha mër bab, Mylli syt. vili syt moj Pa vili. po dallo. O, po, mylli se ti bën me hile. Vili, me ty e ka, me ty e ka. Mylli syt. E titi. Ha mër bab, Mos hapni. se pa marrë gjumi mër bab. E nona, Mos hap. ai hapi. Ja, ja. Hapni syt. E, mo, si duket? duket, a pëlqen? Mashallah, zemra nonës, yll e hanë më në dritë diellit, pas nana t'jo është atë. Po ti po, si duket? Mashallah, mashallah, mashallah. Po se po flyni keq. He? A duket vil si kumbull? Si kumbull kapadoll. Këtë bën gjashtë lakuriqe për i herë kja. Shife maj vil, maj vil, shife maj vil. A duket maj vil si drallofil. Oh, si tulipan. Shifja sytë maj vil. Si filxhan. Shifja faqen maj vil. Gurabi. Shife përpara maj vil. Po! Po shahet është, po tham, shife trupin maj vil. Aha, si zaba. Shife babën se i herë babën tonë. Shoko kukurllokun e syrit me kja. Se me ka kush paskat. Ka të thot se dhot me kimi po, he? Përgjithësi kështu mirë, po. Pa dështim veçanti, kena dhe ta pysim e bie ku është e qashe. Për të çfarë veçantiet? Ai ke syt në ballë. Po sytë i kam, pa kam edhe veç. Mos ja veni re më shpirt se flet pak si tepër. Pse më i flet si tepër unë? Po, unë jam vjehrri i saj, me. Unë jam baba i saj i orshëm. Unë të me ditë, me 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 është të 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 A kam të për babë? Po, po, po. Po ti prej ko është prej të rërë, babë të shtima. Qa me bo unë? Ti me thonë vetëm po. Kur? I tash. Ashtë. Zërëdha. Edhe. Më falni, zonja Vili, po... O shpirt. Po mos më thuj zonjë, moj nanë. Po nënë. Ah, faleminderit. Nënë do t'jeni për mua gjithë jetën. Por unë mendoj se Zoti Besnik ka të Je, je, drejtë je, sepse- zoti Besnik, po çfarë zoti Besnik këtu? Dur, zoti Besnik, as, as aga, as e fëllni, as dukur gjau. Mo me më thonë vetëm, buo. Faleminderit, papa. Buap. Krejt si unë me vim, po gjatë krejt duket, dhe me vinë qef duket vini. Kështu do t'jeni për mua gjithë jetën. Tani, Titi e bëri si surprizë këtë takimin. Por unë mendoj se prindrit kanë të drejtë të dinë me kë po e lidh jetën djali i tyre. Ashtu sikurse në të kundërt, edhe prindrit e mi kanë të drejtë të dinë me kë po e lidh jetën vajza e tyre. U shpirti, face. Po sa meq me ke ka më niko. Si fjalë arit, e? Pa pa të mësën nusja s'parit. Ja. Dori, shiko fotografi se babën e kam si punë shef kuadrit. Ah, jo, jo, Titi, se kanë shumë të drejtë më njohin. Tani, atëherë, si që tha edhe parafolsi, Kush është parafolsi? Dhe vetëm, nga dhe partijet parafolsi, pa ti titi, pa titi. Papa, Titi, Titi, u zemra ju. Po më rogën me grusë, po fillu mirë. Po shif këra gazep këtë shpim duke. Mua, më quajnë Doriana, Egzafsh. por shkurt më thrasin Dori. Dori. Dori Lisi. A, Dori Lisi, kjo. Po të të pyet, qa ke atë futbollistin Franc Ahin? Duket se e kam komshi. Ah, ko i shin pyll, pyll. E falë se ta pareva fjallë. Vazhdo më. Unë jam nga Tirana. Tirana. Ah, jo, më saktë banoj në Tiranë, sepse kam lindur në Elbasan. Nga Elbasani është edhe mami im. Ashtu, Po. e? Elbas, Elbasan, Po, pse? qyteti i bukur është Elbasani. I bukur është, shumë. Ja ma konë Elbasanin shumë. Edhe si i lep lezet Elbasanit, i lep ai tymi i kombinatit metalurgjik. Shkoda është nuk e ka, pa i shollë, na bën edhe ne zoti shumë. E falë se të brem. Urdhno më shpirt, fal. Mami im quhet Violeta, ndërsa babi quhet Koço. Babi im ka qenë oficer. Po, po, tani këto kohët e fundit merret me biznes. Po, një qa ko. Që shiko, po pse të vorosi mërziti që u merr ka baba me biznes? Po oficer pro, Po ti shumë mirë me do të punu me i punë 2, 3, 4. Do me do me hangër dy. Po dhe zoti e di sa do të jetë i koçoja. Ti shivi sa është e bie po. Po. Vetëm është me punu i pune, dy e tri e katër e. Ma shifti aktorë të teatrove, që kanë rrogët top. Njerë duhet me qa. Vazhdo moj shpirt, mos e ndërprej me vajzën. Po, babi im është nga Korça. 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 Po. E, Korça, Korça më pëlqen shumë. Vërtet? Në more me fu. Edhe kam kënë shumë shpesh në Korçë. Po i tash kam kënë Korçë, nuk janë, nuk janë 17, 18 që kam kënë. E, Më falë, tash. Ja edhe i diçka, që më ka bo vil përshtypjen Korçë shumë. Korçë. Po, jam habit. Kishte shumë korçar Korça. Po korçar do të kenë Korça, po Ja, me, qa. me pas ma shumë se në Elbasan, për shembull. Ha moj shpirt, vazhdo. Jo, jo, në fakt, nuk është babai im i vërtet, sepse babai im i vërtet ka vdekur. Ma, pse na kallëzove në pa. Mos marrë zot, Vi ka ke. edhe e shoh beso si, si hije jetimjet. A do ne më ardhë, unë do me shku, unë do me shku mu do. Po, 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 e më shllojmë dhe në. Pas delshi për të keq, pas delshi për të keq. Po mirë me shpirt, po. Baba ka qenë i smur kështu, apo dritë zot po Që ke, ke kujtë se ta njerëzit desin prej pushme. Po bën voki, po Të qenë me zoti liksina, smunje. Qori, do të Po, jetë. hekme, jëshe sa, jëshe sa ka ka mërzitje që e ke ka dhim baba, shë. Vetë me të bëj pyetje, a të dhim baba më i bi? Në të vërtet nuk e kam njohur, sepse ka vdekur para se të lindun. Po që qori. Para se me li, li ka dek baba? Po sa? Një shtatë a tetë. Vjet? Jo mërë vjetë, që? Po jo vjet, po muj. E më muj më. Pa e nën më pa. Pa i. Pa e nën muj më po bo fëmijë, më si del pasaj si shkollë si punë saj. Kështu që E, Fal, që ta. E, e pas ka marrë ky baba me, me fjalë e, nonën shtatzon, e? Po, po. I lumt, e pas ka marrë me pojz. Kështu që Ja, interesant edhe Po ti lene mërë Pa vajzën një me mirë se ti e di të bërhoni si rriu të të pensa të bërhoni? Po, po. Po habit, Për qa? elefanti. Bërhen elefanti? Ja, ja, për elefantin. Po qa? 14 muj bote me dalë ndër një elefanti. Ja. Shumë për zotër 14 muj. Po ku e di ka bërhoni? Ka kënë mësus buk. Po, vazhdo. Ha moj shpirt. Kështu që unë nuk e kam vujt vdekjen e tij. Mami u martu me babin kur ishte shtatzan me mu pra. Edhe Edhe e mori kë, koqe, po, po, edhe kështu që ai më ka rritur, më ka edukuar, edhe unë atë e njoh si baba. Ta mën, ta mën, jo të një si baba. o zjallë kë koqe, më. Po, po. Zjallë koqe, ja. Gjallë dhe i fort shumë I bile. lum, i lum, fili. Uh, edhe diçka tjetër se harrova. Ha moj shpirt. Tjetër moj ti. Unë jam vajzë e vetme. Pa, nuk kam as motër, as vlla. U, ta majtë se titi. Edhe titin e kena djallë dëshirit, as ky s'ka, as motër, as vlla. A më rej biografia, po? Ishtu, hajde Dori, hajde. E, Dori, ti e ki sjell titin tem, titin ton, titin tam. Titi tem, titi ton, titi ton, po një lene moj e koha për ti kërë dhe ti. Jo, shmedhi. Për burr. Po, po, e kam zgjedh. Mu ma duj fort djalin. Po, po, do ta du fort. Ma ma duj fort fort. Fort, fort, fort. Pa fort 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 fort. Fort, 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 fort. A shef më i unë i thash katër herë këtë 12 herë. Ma e dën, ma e dën. Dështia. Hajde me Hajde më. Se se. Mos më goja orra. Jeni ju se si nën. Eh, më. Eh, mas ta shef sot ne si kena kanë në më. Oh, ti vesh tash pa shef fotografin në dhomë të zoomit, në me të vërtet aty jena bardhëzi, pa kena dalë kurse bardh faqet të tyni. Jo, mua dhe tani më dukeni shumë të bukur. Vili, atë at kujtohet darsma jonë. Po si s'më kujtohet, Eh? më Niko, hu, Ka pas sa darsëm vjet shumë të madhe. përpara. Kam pas darsëm rreth e, 79 vjet. Kaq shumë. Me gjithë krush, me gjithë krush. Po ka pas nga gjithë Republika. Ka pas edhe nga jashtë shtetit, se që pa vjen si me shit mend, po mos më marr për mendjemadhësi, se unë nonën nuk e kam prej kënej. Nonën e kam prej jashtë shtetit. Është ulqinake. Edhe po të në orë dhe ulqinake. Po të... Fjalën, e? Nëna është gjallë? Kush? Nëna. Unë jam bo gati me dekë, unë ke thënë, o nëna gjallë. Falni pra se jua preva fjalën. Mos jua preva miku. Krejt si unë të me minë qevili. Edhe erdhën edhe ulqinake, është me barnaveke, me të mija, erdhën dorse, po po dashma, Në çardak të vjetër me hotlla, me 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 musandra, me shtera, Nga shpinë e moçme. Nga shpinë e moçme si kena pas atje, edhe një atë në gjysë dorsës, kur thojnë edhe ulqinakët, ishin do në atje si me thonë që për të mirë. Kur u çu me me këcyne. U çu me me këcyne, po. U çu me, kur po thët, digje, që thonë me vil, Digje more djalë, shaminë e beqar. Në midis, midis çardakut, digje more djalë, digje, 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 e djega unë shaminë, e djega, kur më dhejtë i thonë, tone more djalë, tone, tone, unë tone, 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 kur ndoqi dore, e hodha, e hodha faciletën një atje, kur fillin mbi të bëj gurit atje. E u kapet të ulqinakët barnavek, shkret mrapa, e i kam pa të ikë, Tu ik për shkollësh, bëth një është kretë tu. Për shkollësh, edhe da bëll bordha, da bëll bordha. Oh, pan, pan me to, pasha zotin, nëse, pan natën ma e pullozit, me fik zjamin. Me fik zjamin, u të shpia. Një javë s'ka fjetë me mundja. Pse? Se vite, vite era rup. Era rup. A, zot mirë. Hajt se u dogj shpia. Hajt shpia, e? Pa mu m'u dogj edhe shamia. Katër vjet kam nejt tu shi hundë kishte. Kishte hi hataja prej shamis, nuk mujshe me pa shami me sy. Deri që e bani zoti mire, u martu ky djali i vllaut ky, dresi. Spiro ja po. Po çfarë Spire? Çfarë spire? Po çfarë spire ti për se spire? Djali çaçai i imi. Ke, a harru djali është vetë djali pritës. E Reshati, më Reshati. Edhe e mori grun zaganjore. Resha. Një për ta zaganjore janë ërzlia të maja, e na pron ne një peshqesh të madh. Nusja. Si me thanë, edhe kishte shkru, a më më vil. Po se, po se. Oxhe, Edhe nenja. Nenja, për mu. E? Nenja, kush është? E, xhaxhaj edhe xhaxhesha. Mirë bash si fat mi këllëzu, për që lejse ta ke parasysh, qohet kja, e që na ka pru të shne, kisha hallin na ka pru shami. Kur, këmish, këmish natët kësaj. Këna tjere mu. Da rrapullina kësaj të madhe. Brek mu. Brek kësaj. I tham me, me hiq me ta brek, i tham me hiq ta brek, më shi a ka pru facilet, me hiq me brek. Kur e kishte pru faciletën, ja të facilet kam, veç kur të babish që shti nuse, inshallah për të zoti mirë, e ma vjen ti. Hajtë se, edhe këta ta pa djegin shaminë e beqarit, Niko. E si që një... Për ta kanë djegë me kohë me gru. Ti prit kur djegën jergonat. Po që janë mërë të muhabetet marra që po thu? Hej, mërë. Të shti, gazi gaz, loja loj, të shti veni mëndën, se kam të, ku ndërqin e nëshme. Sa kërkon? He, që, ja, ja, ja. Juventusi dësh, ja pas e kemi. Hajtë se, pa flas po letë. Duajeni njëni tjetrin fort. Forconi familjen me dashuri, me harmoni dhe me besnikëri. Ja, mu më thonë besnik, për shembull, ha? Po pse për shembull, mu thonë tamam, po pse për shembull? Po unë i kam majt tanë jetën teme besnik kësaj gru. Edhe kja, a, ja se, kena deken para, s'do me hinë gjëna, edhe kja, syqe, si syqe ka ndaj, unë Elbasan, rrugash, kja, unë kam marrë për Elbasanit, kam gjetë vilën tërkaqe, Ka punu, ka punu, ka punu, punu. Ja, ja, të ti. Me mund në. Mundin tam, s'ke Po, që me të. po. Me mund tam e kam. Pra familja nuse në radhë parë. Tradhtia bashkëshortore. Në shpi tonë, shpi të vjetër. E ka zgjet derën e oborrit dy kapak. Kështu të hapur? Të myllën me të myllën. Atëherë kështu. Myllën me, me shul, me reze, edhe me atë. Ç'është ajo? Me kajnacën, me kajnacën. Pra dhe në familja në radhë parë, forconi familjen, familja, ka s'kisha. Fole bukur, bo. Ja, ja, kur don me fola, flet taman kë. Edhe i sa. Flet bukur. Nuk keni nevojë me pa kërku. Ti, mush mi zjatë të tetë, ke bë. Edhe ti, satan, satan. Juve, juve do t'ju ngjajmë. Bo, kjo ishte gjysma e surprizë, bo. Pse? Po, ju e njohët Dorin. Po prindët e saj, a kanë drejtë ju njohin ju? Po është e natyrshme më i lënë, ta merr mendja. Tash po vinë edhe ata. Po ata kanë ardhur të njohin. Kanë ardhur? Po. Po ku janë? Po janë mërë. Janë hotel? Hotel. Se më i pas nënë e keni lënë hotel. Po surpriza pra. Surprizë, po, bo. Më i lënë po Shkoni shkoni më e merri. marrni. Shkoni Shkoni më i lënë po shkoni. Pikët, të na pikët e shpejt. Një gjë, që vesh me herë se na pa i dukesh si zhabulan. Pa inshallah. Ja shpejt, shpejt venen O vend atë sa edhe që shyqyr kene kam një ditore, sa shyqyr, E shumë e shpejt. Norte, po bëj vete, Sa sheqer, e shumë e sheqer. po që më retoni djali. Sa sheqer. O pasha zotën me gru, pasha zotën tash ma thoj. Tash ma thoj, ta ma thoj hallku, pas kanë lujt më të plesh. Unë e madhe fort një pa du, pa më në tajnë djalin e O kojshi, kena feju titin, Lili, Edi, ojtë një brasë me pi kafe, ojtë një Presim vizitat djelen. Ka ora tjetër të bëjt. Po shpërblime. Shife babi sa vile bukur, shife. Jo, të kaqja mu? Aha, kjo këtu. A na me vile? Kush e di qa me lojë do keni kushtuar. Po, qa lloma paska kjo më ti? Po, nga katër lloma çdo kat. Oj, Ky të lloma? Ti ke marrë para. Me banjo me gjitha të mira. Nga dy banjo dhe nga dy bidet për çdo kat. Si do gjithë këto bide, mor ti, apo për raste emergjence. Hajde, hajde. Hajde, mami. Mami, hajde mami se do të pëlqej shumë. Hajde. Oh, shife sa bukur. Po bukur shumë. Shife mami sa bukur. Sa bukur. Po që mërë, po. Hajde mami. Syt në ballë, më po qa syt në ballë. Oh! Edhe prindrit e Titit, mami, janë shumë të mirë. Apo nuk ka një humor baba i Titit. U, sa i mirë është baba. E më mirë, a shkodran? Po. Po ti e di atë? Po që e shkodran. Të gjitha i bën, apo jo Koço? Veç një gjë nuk din të bëjnë, rakin, shumë të dobët, raki gozhdash. E më mirë dhe ti rakin të do të je lumtur? Jam shumë e lumtur, mami. Shumë. Kjo ka rëndësi, më zemër. Oh, jo, mami, jo, apo jo, më që edhe ju t'jeni të lumtur. Edhe ne, natyrisht, natyrisht, natyrisht. Mami, çka ke ti, pse je e shqetësuar ti? Emocioni, emocioni, edhe ata qentë më çmendën. Uuu, ma, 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 ma prishën mendjen fare. O, mami, mami, qesh pak, qesh pak, o, Mami, dhe ne, qesh. Ja, e më mirë dhe ju tash. Jola, Jola, golf, golf, Jola, ja, shiko tani. Ua, po lërë, Oh, do bëj dhe i marrëzi. Çdo shikoj, çdo jo. O mami! O mami! Hajde, urdhëroni, urdhëroni, urdhëroni. Koço! Urdhëroni, urdhëroni. Hajde mami! Hajde, Koço! Mirë se keni ardhur. Urdhëroni, zoj. Urdhëroni brenda, urdhëroni. Po, ti shumë bukur është të rrim këtu. Po mirë se keni dëshirë. Urdhëroni. Babi! Koço! Babi! Po, pardon. Urdhëroni. Si jeni, zotri? Mirë se keni ardhur. Na nderuat shtëpinë. Or ti ti, pashe goxha mama më, e, me mama e. Faleminderit. Juve mirë keni qenë. O Niko! E, me, Hajde se ka zotni Koçoja. mi, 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 Si je ti Koço? O si je, zoti? Si je Koço Korçari? Ku je Pesnik Vila? Ku je Koço Lisi ku je? Ç'thot biznesi? Mirë vetë biznesi. Bëjmë tregëtin e kanarinave. E, me maune në diaspori, qojë. Qër, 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 është mbushur diaspora. Po nuse s'po shoh ku ke grun. Jola, Kur na dhe Si jeni? çoja? Si bëre, mo, si bëre? E, pakuj, ju lutem, pakuj. E, ka nga emocionet. Emocionet. U qyqa na vdiq grushka. E ka nga emocionet, ju lutem. Po këto të rritum këta Po bëjnë çfarë për të emocioni paska më? Mami, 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 mami! Ja tani, surpriza. Hapi sy, Janë të hapi sy, hapi sy. Nuk ka gjë më ti, nuk ka gjë. Kaloj më zoj. Tani i vjen e vetë. Jola, mirë. Mami, qa pate, mami? Kush më bën zemër? Qa pate? Mami, Që dosha jote. mos e prek vajzën, mos e prek vajzën time. Po pse bëj zoje Violet? Pse bëj nënë? Çfarë nënë më shkreto? Që më Jola? Po, moj, ja dorën vajzës. Dori, të lutem shumë mos e prek. Të lutem largoju. Largoju, largoju prej ti, mami. Mami, çfarë flet kështu, mami? Të lutem, mami, qetësohu, mami, O largoju. O zoj, më fal pa. Ata janë të feju? Janë fejuar. Fejuar? Po të fejuar. Fejuar the? Po, po të fejuarit puthen e rrokin e shakadohen. Çka ka dahen? Jo, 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 kur? Në këtë jetë kur? Kur? Mami, mami, çfarë flet kështu, mami, të lutem, mami, e janë vete, mami, O çfarë zoj, bëj kështu? o zoj, me të vërtet, e një pak në veti se ju nuk e shihni vedin. Jeni ty folë si në klapi, më zoj. Si është puna, maj Fjolla? O, mërkoqo, mërkoqo, zoj na falni pak. O, mërkoqo, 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 Viola mos qoftë më mirë. Po përse më shpirt, përse më... Përse? Koqo, koqo, u, është ai, Kush është ai? koqo, ai pra, të kam folur unë për atë, është ai. E pamundur, Fjolla. Mjerisht, ai, ai. Mos! Mos! Mami, lutem, mami, trego si është puna se nuk po kuptoj asgjë. Me të vërtet, zoj. As unë s'po kuptoj asgjë. Po ju, na tregoni më zoj se na qa trafilut gëzimin krejt. Fal më krushk. Krushk, u e shkreta ti. E shkreta unë? E shkreta ti edhe e mjera unë. Zoj, mundoju me e përmajt pak të vetin, zoj, të lutem. E, po t'i fal maj krushk. Të lutem shumë mos e përmend atë fjalë, se krushka nuk do të bëhemi kurrë. Po të thaftë goja! Më fal se po të tham se jam edhe në shpinë teme. Qenë keni shumë fjalë rame. Pa, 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 fjalë që s'durohen. E po duroj, na ra për hise edhe do t'i duroj. Të dyja do t'i duroj. Duroj ti për veti. Edhe thuj me të shkretën se na plase, na hangre shpirtin. Fal moj krushk. Përse, përse nuk pyet të të shoq më mirë? Ti më shoq? O ku hyni më shoq këtu? Hyn, hyn, si nuk hyn, apo jo, Koço? Hyn, hyn! Hyn, hyn! Hyn, hyn! Po qa me thani më shoq? Po ti, po ti s'po lën kënd me fol, moj zoj. S'po lën vra kuj me fol. Pyte, pyte. Po i mendoj. Po ty më të përejfin. Po pse të bëllë goja ty? A njeh ti këtë grua? Më njohe, e? Ashtu siç të njoha dhe unë ty. Besnik, emër i bukur. E kujt i humbi besa që ta gjesh ti? Dëgjo. Nuk është mirë që ndoshta ndëgjo, ndoshta nuk është. Hesht. Nuk Hesht, mër hesht, më mirë hesht. Nuk e goj të flasësh ti ti. Maskara! Jo, zoj të shet e brut! Po si mëj me mi thonë burrit në shpi teme maskara? Maskara, po, maskara. Zoje Violet është baba im. Po, baba jot është. Hiqja dorën vajzës. Hiqja dorën vajzës. O, mami! Po pse moj zoj, pse? Ti, ti! Hiqi dorën! E pse, babi? Pse zoti Koçi? Po sepse, sepse e ke motër. Çfarë? Çfarë? Çfarë the, babi? Po me i bi kjo. E, ti ti është vllai jot më ti. Tu thaft goja, tu thaft. Po moj zoj, mjerisht. U mjerimi të raft kres. Fal mër Niko! Po, i, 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 Qa të flas ky, moj zoj? Çfarë të flas ky, moj ky, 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 ky? O, zot, atje, në kantier, ky montatori bukurosh, ma mori mendjen me ato fjalët e bukura, me premtime, me gënjeshtra. Unë naivja, unë i besova, sepse dhe emrin e kishte Besnik. Edhe unë u dashurova, bile marrëzisht. E, po kur unë i thash se isha shtatzën, ky ndroi fytyrë. Hoqi maskën edhe më tha, ah, nuk kam qa me të bëj, jam i martum, bëj derman vedit. Po, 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 zonjë, kështu më tha, bile më tha ta dështoja. Më ofroi edhe para. Më ofroi para. Po, që unë të vrisja, të vrisja këtë krijesë të mrekullueshme. Mua, mami, po më zë. Por unë nuk u bëra vrasëse, jo. Unë nuk e dështova. Po e mjerë. E braktisur edhe nga prindrit e mi, unë ika nga kantieri, ika nga qyteti, nuk dija ku të mbytesha dhe shkova, shkova hypa një tren. Aty në tren. Dhe zoti, u njoha me Koçon. Apo jo, Koço? Po, po. Duke hyrë në Peqin. Tamam, tamam aty. Si sot më kujtohet ajo ditë. Gjithë emocione. Oh, Koço. Oh, jo, jo, jo. Unë atë ditë po kthesha nga zbori. Kur aty në tren, takoj Violën, e qora. I kishte sytë gjithë lot, ma tregoi krejt mjerimin e saj. Mua m'u dhims, m'u dhims ore, e mora në shtëpi atë natë. Ajo dridheshe e tëra, brr, brr, ja bënte. Unë i ndeza një zjarr bubulak, i bëra një supë të ngrohtë, pastaj hoqa pajimjet e zborit edhe u futëm në krevat të dy. Po jo, Viola. Po, Koço. Aty u mbulu me batani, aty në errësirë nën batanije, se me vinte edhe turp bre. Unë i propozova. Për çudi ajo më pranoi, pa problem. E që nga ajo ditë, ne u martuam, unë linda gocën. Unë linda gocën. E bashkë, e bashkë. Dhe pastaj ne e rritëm së bashku këtë krijesë të mrekullueshme. O mami, o ma, po ti më ke thënë mua se ky kishte vdekur. Po, po, vërtet është, ky është i vdekur. Apo jo kërë? Ma po, ai ka vdekur rahmet dritë pastë. Ne nuk ta fshehëm të vërtetën që Koçoja nuk është baba jot sepse do ta merrje vesh. Por ky, ky ka qenë, është edhe do të jetë i vdekur. Ma shkatërrove jetën atëherë, po po ma shkatërron edhe tani. O Zot, Çfarë kam bërë unë që po më dënon Zoti kështu? E mjera unë. Ku për mu? Ku për mu? Që pa më dhinë vesh? Ku, ku, vërtet moj zonjë? Ku, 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 Pushoni, mër, pushoni! Pushoni, mër, se na e kthyt gëzimin në mort. E moj zonjë, po nuk e desha unë këtë tmerr. Mami, e moj zemër, më keni gënjyer, mami. E di, e di, po më fal, e bëmë vetëm për të mirën tënde. Për të mirën tënde, moj Dori. Po, për të mirën time, po kjo është e tmerrshme, e tmerrshme, e tmerrshme është, po më fal. Më fal, si më fal. Sa vlen tani kjo falje, mami, më thuj, sa vlen? Nuk vlen, nuk vlen, Koço. Hajde të ikim prej këtu, se po të rri dhe një sekundë do të mbjerë tavani i kokës do të mbjerë. Edhe mua, Viola. Hajde, zotër. E ku shkojmë? Ku të mytemi? Hajde, më thuj, ku të shkojmë? Nuk du të iki, nuk du të iki, nuk du, nuk du. Qetësohu. Hajde, tani. Këtu, pastaj, koha do të bëjë që t'i ka T'i kalosh këto gjëra, t'i harrosh, moj zemër. Po si të harroj, moj mami, si të harroj. Titi. Dhe e marrë të. Është jeta ime. Dori, zëre se ishte një ëndërr e keqe, moj zemër. Edhe për ty, djalosh, kështu ishte një ëndërr e keqe. Marre, tani. Vdekje, zoj, vdekje. E shikon ç'bëre, të të Më shqetësove Violën, mos. Surpriza, surpriza! Për të dhjefsha surprizën, karapitik! Ikim, ikim. Hajde, Viola! Zonjë, më falni se ju shqetësova dhe ju nuk kishit fare faj në këtë mes. I gjithë faji ishte i, i këtij burrit tënd, se kur unë e dashurova nuk e dija se ju ekzistonit. Hajde, Dori, ikim, ikim këtej. Hajde, më këtej! Këtej! O, kjo është rruga më interesant më të Dori! Thuj, moj bab, a s'është e vërtetë, moj bab. Thuj, moj bab, pse nuk flet? Qetësohu, moj bab, qetësohu, moj bab. Po si qetësohem, moj bab? Thuj ti, a s'është bija jote edhe unë qetësohem. Vazhdo, bab, vazhdo. Që atëherë kanë tjerë, për ti të kishim një si relatë. Relatë, po. Edhe e leve, po, edhe të me të shtu. Që... Fol, moj bab. Po që... Po ajo thotë se ka me mu për ti ti po më që ti të shumë. Ti që thu, moj bab? Që më thonë? Edhe mos guxo t'i lloshi se emrin e saj, moj bab. O, Titi! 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 Fermoje vedin, moj nënë. Fol, moj bab, fol. Këma ti e vrave babën tënd. Fol, moj bab. Pa ta fali, pa ta fali. Qetësohu, more bir, qetësohu. Po çfarë biret, moj bab? Po në të është të dorën, ma po. Me i labi fjalën e i tjetrit, ma po. E di, moj të pas, nënë. Nuk mund të jetoj pa Dorin, moj bab. Dori, Dori, Dori. Që në boni? Kë kë dësh më i gru. Hesht mor faqezi, hesht. O zot, a ka zot që dorën të shte. O zot, që kjo hata për Fillun vetimat. Edhe pak bubullimat. Po ti mor! Ti mor ti! Ti, e ty e kam! Si edhe kryt kom, edhe më shikjo drejt e në sy. Zemre, vili. Qa më në gjumër move? Qa më në gjumër bavtë zoti karavaç ishalla? Se kanë pas ke tradhtu? Gabimi rinijet, ma i vili, gabimi rinijet. Gabimi rinijet, ma i vili? Po ku i qove mor fjalët e bukra, se sytë e tu janë vetëm për mu, ma i vili. Po betimi për para altarit ditën e kunos, mor, me ty, deri që vdekja na ndon. U ti deksh e mos u njallsh ishalla. Se më. Unë, unë për për ty jam e vit për zotet. Me ty? Unë për zotet. Me mu, e? Për zotet, po. U, ham shori keq. Se mor ti mori zoti me të kres. Mi mori, se mos ke pas mend më i herti. Po unë ishe vetëm më i vili atje në Elbasan, që qyqe. Kuk vetëm. Më dhej, a në gjëve si tha më i vili? E, e desha ma rrezikshtisht. A ishte e murë krejt, ma, ishte e murë krejt. A ja vite më kapte, ma, me zërë. Unë nuk i ciloshe, më dhe. A ja më dhe në më kapi mu prej mrapa. Më shtëngoi fort. Më kujtova se ishe te, ma. E më dhe. Më zi shkrepsen. Unë, mora flak. More flak ti, e? O djalit solli motrën në shpi, mër, mër qetësin. Nuk jam qetësi. Kam kënë. O, zot, kush e duron këtë hata? O, zot, çfarë hallit, motër e vlla, mër, pa. A ka mër mo hall n'dynja? U, që kur ta marrin vesh mahalla, se fjala keqe ka ka me hapet me jenë. Do të skandalizohen, tash po na braktisin gjithë, do të tallen me ne mër, do të bahna gazi i botës. E për çfarë thuj? Për fajin tam. Mër ple, mër qenë, se vetëm qejt bojnë këtë që ke bërë. Familja, familja radhë parë, në qove. Gryt na qove, dajtë. Të vjen morës të vjen, mër qenë ta marrë, mër ple. Ku për mu, çfarë rrezikut kam pas, çfarë burrit më ka ra për hise. Ma mirë me dek, haputo! Po këti i thojnë incest. Incest! Ma mirë me dek. Oh. Oh. U sa mirë që nuk u martur më i vit. Ata kanë konsumu martesen, mër idiot, a merr vesh? Oh. U, si s'mendove për djalë, ja shkatrove jetën, ka i djali si i çmenun, po e tash ma bën më një morri, më me det për mu që të bëj, më, ku me e gjithë, më, o Titi, Titi, më i do, Titi! O zot, që kam bo? Se pas i pari as i fundit. O zot, më mirë thërë zoti falër pa nuk harrën. Vetëm ty të kam dash, më i vin. Kam zotin dëshmitar, më i vin. Ta kam po keq, më i vin. Ball, se s'mund të nej. Ball. Pas. Kafsha. Brompika! Pak e ke, bile. Ja ku ka autobusi, ti ikim edhe mos ta shoh këtë qytet me sy. Ti ikim sa më shpejt. Hajde, dorë. Po vdes nga turpi, mami. E di, e di me sëmër, e di, e di. Kuptoj. Ah, sa shumë e desha Titin, mami. Kuptoj, më zemër. Po jo, mami, jo, ti nuk e kupton. Vetëm zemra ime e kupton, ajo po vuan. Po ti je e re, moj Dori, ke jetën përpara. Ti nuk je baba im, Dori. A, Dori, baba është ai që të rrit dhe të edukon, unë i bëra që të dyja për ty, Dori. Po, më fal, babi, më fal, e di, po jam kaq e dëshpëruar sa nuk e di se ç'flas. Jeta ime mbaroi. U thy në mes. Për ç'më? Jo, po ti je e re. Edhe do të kalosh, do t'i harrosh të gjitha. Ne të dyve na ke pranë. E moj Dori. E zemra ime. Hajde. Hajde tani. Hajde tani. Ikim. Që ku është autobusi? Një minutë. Po kemi lënë valixhet në hotel. Nuk kemi paguar hotelin, unë po nisim përpara. Hajde, ec, po, ec, ec, ec. Na bëri, mos na bëri. Hajde, zemra. Hajde, të ikim. Dori! Dori! O, Titi, Titi. Dori! Mos vdek të lutem. Ça na ndodhi kështu ne, Titi? Mu më ra si bombë, u shkatërrova. Edhe unë. Dori, të lutem, as vllai nuk mund ta prek, mami, a? Kjo s'është e drejtë, moj zonjë. E çfarë nuk është e drejtë, djalosh, a? Çfarë? E gjitha kjo që ndodhi, sepse është faji juj. Imi? Po, faji juj edhe atij temit atje, babës. Dëgjo këtu, djalosh, u bë ç'u bë, harrojeni. Tani nuk ju mbetet tjetër, veçse t'i vini një gur përsipër edhe t'ia lini kohës. Koha është ajo që shëron çdo plagë, kështu është djalosh. Kaq e lehtë duket, mami. Kaq e lehtë. Jo, e lehtë nuk është. Është e rëndë, bile është shumë e rëndë. Po, nuk ka rrugë tjetër veç harresës. Apo ju nuk doni të përfillni incestin, nuk doni të përfillni familjen? Dëgjo këtu djalosh. Ne jemi njerëz, edhe nuk jemi kafshë. Dëgjove? Hajde Dori. O Titi, mami ka drejt. Unë po los mendsh. Dori. Titi. Dori. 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 Ah, mor, po, mor, po, po, po. E di, më po, e di. E di, më po, pse po është para. Po ti baba, i baba e këtu. Jam prind mër djalë, jam prind. Po ku e në shtatë dalet ka tjere, a u po në më këtu? Ai, kam qenë i ri mër ti, ti i riu si veriu. Baba, baba, i veriu të thau shpirtin, që ka tra jetën. Pika, moj nënë, po, i ta ta të rëllak, moj të pas nënë. Ta në jetën jashtë pa, kanë qetësoj të pas nënë. Që me bo, mër babë, që me bo? A gjë nuk më të bojë. Me ja këtu thëmë edhe unë. O, o, ti, pas nënë. A si prep nënë të me marrë të pajsën, e? Jo, mër babë, pa shkej më tërë, mër S'po babë. të kuptoj, moj nënë. Bravo, mër babë, shkatërrove, mër babë. Bravo, pika. Megjithatë, babë, unë do të bëj diçka tjetër. Pas nënë. Do të martohem me dikë tjetër. Ma shumë mirë mër babë. Ja, moj nënë. Po ti njashtu thuj, po ti je i ri, moj pas nënë, mos pa njashtu. Po shë zotën s'të pës mo, as e bija ku jashtë as të kërë. Që po që po më duhet mu me, me zbirilu, me më kenë të një dhe rrugë shumë. Me të vërtetë, babë, Po shë zotën me babë, veç shpëtoje babën tënd prej këtij siklet. mirë pra, e kam gjetë nusën tjetër. E ke gjetë? Hajde, shpejt për babë, hajde të ndihmojmë edhe na. Do të martohem me vdekjen. Çfarë? Me mua, me të mirë. Me me la, po nuk la. E keni të gotë. Nuk la, ku do me shku? Po vrit ke vedin ti, e? Po për ne, a më ndonë për ne. Për nanën tonë, a më ndonë në pak. Me mua, po doj, nuk jetoj. Uno! Jeto. Me Dorin jeto. Martohem me Dorin, po. Po, me Dorin të martohesh. Pa, kam putër, më mua. Jo, nana e Domit. Ajo e di. Njashtu siç e di edhe unë, more bir. Që ti nuk e ke baba Besnikun. Si the mo? Pa. Pa lujt bashkë, pa, pa lujt bashkë, pa. Kam kujtu se do ta marr me vete këtë sekret deri në varr. Por jeta jote është e imja, more bir. Po. Po, Titi. Baba yt nuk është Besniku. E, e, mor, e, mor, e. Pusho ti aty? Kështu si të them unë, more bir. Baba yt është një tjetër njeri. Një tjetër, mo? Po. A është e vërtetë? Është më se e vërtetë. Nuk e kam motër Dorin? Nuk e ke motër. Mund të martohem me të mo? Kur dush, moj mamë? Po pse s'ma ke thonë ma përpara? E, kam pas vështirë, mor bir. Por po ta spjegoj tashti. Kur Besniku ishte në Elbasan. Mo, nuk du me di se ka lodhësh, nuk e kam motër Dorin. Nuk e ke moj pas. Mund të martohem me të? Mund të martohesh me të? Nuk e kam motër Dorin. Mund të martohem me të, Dori! Dori! Oh! E si ti e vil, e? Ta marrë zëk kurve tje. Sa bukur, sa bukur e ke rrejt djalin. Nuk e rrejta, jo. I thash të vërtetën. E njështë. Dhe me Unë e Martini s'ka ka jami, më bëri. Nuk ka joti, jo. Ja, nuk është e jami, se na kena bo për gjysë në kooperim. E di unë, po janë gjëra të rrezikshme, Vilita. Janë gjëra shumë të rrezikshme. E di, por prej hallit u detyrova të them të vërtetën. E jeshte! Po janë gjëra të rrezikshme shumë. Që s'është parë në vendet bashkëthurë të botës. Martohet vllai me motrën. Nuk janë në kohën e faraonëve. E di, bota është prish. Po martohet mashkulli me mashkull. Femna me femën. Po ja del të pikvini. Lëne more botën punë vet. Shih shpinë tande ti. Titi me Dorin nuk janë motër e vlla. Ja ke prej me dhe të mutallë. Po, me të vërtetë e kam. E ku je djali? Ç'rëndësi ka? Ti keni të Ja, jam krejt në rregull. Si bëj? Si bëj Titi nuk a djali jem? Ja, nuk është. I ti? Po, me kë tallesh ti bëj? Me kë tallesh ti? Me ty, ta. Me mu? Ha, se edhe ti më ke tradhtu mu. Unë të kam tradhtu? Ha. Nuk janë rrugësh, nuk janë lërë. Janë lërë. Kam kujtu se je gruja më ndershme në botë. E ndershme jam. Ti e ndershme? Ha. Ti a je Vili, a je Vili Vili? Pusho, edhe mos bërtit po të them. Ke tradhtu ti Vili mu? Po ti? Ke vu pritë ti mu? Po ti? Unë kam qenë rrugësh në Elbasan. Shkodër, Elbasan. Ashtu e? Po. Po edhe unë kam qenë si qyqare vetëm. Elbasan, Shkodër. Ke tradhtu ti Vili mu, ke vu pritë ti mu? Pa! E ndershme jam, e mos më thuj mo. Ti e ndershme? Si qyqare, 6 vjet martesë, pa fëmi në prehën. Një ditë, m'u duk se ishte bo shpia pa yll. Edhe lajmërova komunalen. Ata më sollën një bojaxhi, po kishte qenë shumë zotni i butë. Zoj tha, më falni tha zoj, po paskeni tha shpi shumë. Unë ndoshta tha nuk nxjerr mëngjezi tha nga kjo shpi. Unë menova se po vjen ti atë natë, ma Niko, sa më kishte marrë edhe malli për ty shumë, se kishe kohë pa ardhë. Ai me të vërtetë, zoj tha, me qenë tha se ju vika dhe zotriu tha sonte. Unë tha s'parit, Po ju lyj tha dhomën e gjumit, taman, ishte burrë zotni, taman. Edhe, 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 sa bukur e zbukurova dhomën atë natë, Marniko. Vune atë kopertën kadifjet me lule atë që takon me ty, që e kam sjellë në palë. E sa bukur u dukte gufi aty. Guf, e kisha emrin ky bojraxhia? Ja, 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 ja. Gufi me, me atë llumin që takon me ty. Llumin? Edhe me dhimbs? Jo, për jo. Jasteku. Jasteku i zbukurimit që kam sjellë në palë. Edhe me të thanë drejtën, isha edhe lodhë, bana një dush. U zhvesha me atë këmishën e natës me rreza, atë që takon dhe ty. Edhe nuk harrova me vu edhe atë parfumin që ma ke pru prej Librazhdit. Edhe, edhe rash me fjetë, se isha e lodhun. Qa të kam dasht atë natë Majniko? U, ma shumë se kurrë Majniko, se më kishte marrë edhe malli shumë për ty. Edhe, edhe. He? Edhe një kaq. U, se gati harrova, Qa? Qa kam kenë e smune nesre, Majniko. Pse? U, jo ty ka mesdita që kam qitë pështjellë. Ko bo kesh dhe sënë, ko bo kesh dhe sënë. Ja, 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 Majniko, ja. Po një aty e kuptova se kishe me shtatzënë me titin tënd. Me titin tem. E di, Ta ta i rrafsh në përgjigj. Ta ta i rrafsh në përgjigj. e di, e di, Majniko, e di. E kam bo keq, Majniko, bravo, frika. Unë vetëm ty të kam dashtë, Majniko, kam zotin dëshmitar. Më zgjodhe, Majniko, më zgjodhe. Bravo, pika, Vetëm një pyetje do me të bo, po ke mu të regu e ndershme. Po për zotin, jo ashtu si jam. Kur iku bojraxhia? Aja, ka qenë besa jo tre mas mesnatë. S'du orarin, kur ka ik, s'kam punë me orarin. Kur ka ik bojraxhia si mblodhi veglat edhe iku. Me mu të regu e ndershme, eh? A ka marrë hak punet? Eh, si vjen puna. Zoj, unë kam marrë sonte me kërku dorën e djalit tënd. Për vajzën teme, në shpinë teme. Çifti dashurohet. Unë, si familje, Zoj, nuk pata nevojë me pyet për ty se të njoh mirë. Gjithashtu, edhe unë ju njoh mirë. E si është puna me gru? Burrë e gru edhe krush. Mirë tani, po fejesën kur do e shpallim, zoti Besnik? Fejesën qysh nesër? Nesër. Pse, qysh, pse, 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 Niko, Niko, mos u ngut me dhonë fjalën me caktu datë. Pse, maj? Se i na ba pa ly. Unë me e ditë se bohen muret kallanjyrë. Zi si qulli. Unë s'fus bajraxhi mo shpi teme. Going.